Se ne themi që ne zotë i dashur i vlerësojmë marrëdhënien me partnerë strategjik. Po. Ne vlerësojmë sistemin drejtësisë. Ne kërkojmë një shtet vogël, ne kërkojmë taksa të çeshta, ne kërkojmë, do të thënë, identiteti jonë politik është i qartë. Ndërkohë që nga krau tjetër ti nuk ke asnjë nga këto gjëra. Me që përmendë partnerë strategjik, po risjell pak çfarë ka thënë kolegu Albi Xhunga, që ne përshëndesim të martën kur e kishëm më njëherë pas vendimit. Tha që ky vendim sipas Albi Xhungës bie në kundërshtim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra me këtë vendim janë goditur edhe SBA-t. Na dëni mendim? Po ngjelet për tu parë. Ajo që ka ndodhur realisht është që në zhvillime të tilla të mëdha politike, do të pranojmë që vendimi i gjykatës apelit është zhvillim i rëndësishëm politik. Dhe zakonisht, le të themi partnerët ndërkombëtar kanë pasur vullnetin për të reaguar ndaj zhvillimeve të rëndësishme politike dhe deri sot që flasim nuk ka asnjë reagim. Kështu që për sa kohë nuk ka asnjë reagim, do të bënim supozime të pa baza. Le të shikojmë çdo të ndodhë në të ardhmen e afër, duke mendoj që do jetë një reagim që do vonoj shumë. Do vonoj. Nuk do të vonoj shumë. Nuk besoj që do të vonoj shumë. Do të jetë reagim publik apo reagim underground? Siç dinë të reagojnë shpeshherë policitë me partinë. Nëse ka reagim underground, besoj që ka ndodhur tashmë. Nëse bëhet fjalë për reagime publike, ato janë të pritshme, sepse reagimet publike do të qartësojnë. Ajo që ngrihet si hipotezë sot është që partnerë strategjik, përfshirë këtu Britaninë e Madhe, Shtetet e Bashkuara, kanë ndryshuar qasjen ndaj shtetasit të shpallur në Grata, Sali Berisha. Se kjo do të ishte deduksioni final i një vendimi i apelit të kësaj forme. Okay. Derisa të qartësohet kjo pozitë, prezumojmë që qëndrimi nuk ka ndryshuar. Megjithatë, dhe unë i referohem deklaratës fundit zotit Escobar, i cili tha për Shtetet e Bashkuara qëndrimi në raport me personat shpallur në Grada është konsekuent dhe i pandryshueshëm. Që do të thotë nuk mendoj që kanë një ndryshim në raport edhe me partnerët e tjerë. Ngelet për të konfirmuar kjo gjëja dhe do të presim që partnerët e kombëtar të shprehin qëndrimin e tyre në raport me zhvillimet dhe në raport me pasojat e zhvillimet, sjellin lidhje me vendimet e tyre për shpallur në Grata. Një apo disa persona që janë në kupolën drejtuese të Partisë Demokratike. Zoti Kthubi, duke kthyer edhe një herë tek Partia e Re që mund të duhet krijohet sipas jush. A do duhet të jetë e vetme apo do duhet bashkëpunoj me edhe me forca të tjera të reja? Ktu i referohem zoti Çabani, zoti Lapaj, zoti Qori, ndoshta jo, sepse është ekstremi dhe nuk keni pikat përbashkëta përputhje me zotin Qori, por me dy partitë të tjera, Nisma Thurje dhe me zotin Lapaj, ose edhe me zotin Agron Shehaj. Dëgjoj. Timi. Krijimi i subjektit të ri politik do kishte dy elemente shumë pozitive. E para punës do të shkarkonte nga ty nga një le të themi bagazh historik. Do të ishte diçka krejt e re. Askush nuk mund të thotë që ti ke pasur këtë qendrim, ke pasur atë qendrim, ke bërë këtë, ke qenë aty. Do thuhen, sepse ti ke qenë pjesë e politikës, nuk kurse erdhi nga Marsi dhe ulën këtu. Do thuhen, por nuk kanë më të njëjtën peshë se ti do të kishe logon e Partisë Demokratike. Po, tu jam dakord. Na, flasim për diçka krejt e re. E para punës do ishte diçka e freskët dhe për politikën shqiptare. Pavarësisht se do të ishte një emër, një grupim, thënë, aty brenda ka njerëz që në fund ditës nuk janë marrë kurrë në një emër politik aktive, që janë njerëz që kanë ndjekur jetën e tyre, kanë krijuar profilet e tyre profesionale dhe kanë ndoshta shumë më tepër për të dhënë sa ç'mund të jepnin brenda strukturës të një partie demokratike, le të themi, zyrtare. Kështu që në momentin që ti krijon një subjekt të ri dhe pak të ngarkesën politike, logjika do të çojë që ti të bashkëpunosh me subjekte që janë në të njëjtat kushte me ty. Dhe keni parasysh një gjë që pjesa e vjetër e partive, pjesa kryesore e partive politike, janë parti që janë mësuar të kenë mekanizma ose të themi qasje pragmatiste elektorale. Okay? Ndoshta sot në Shqipëri duhet të ecim në një qasje më parimore elektorale dhe të shkojmë drejt krijimit ndoshta të një poli tjetër politik që nuk është më as PS-ja dhe as PD-ja dhe të krijojmë atë që është nevoja për ndryshim. Të polin e ka përmendur dhe shumë aleat të sediatës, oti Shehi, Zoti Duka, sepse është e nevojshme që të dilet. Jeni gatshëm bashkëpunojmë edhe me ata? Jo. Për ty, apo do duhet bashkëpunojmë edhe me ata? Përpara se arrim aty duhet bëjmë një çasje historike. Do të thonë, po të kthehemi në ndryshimet e 2008-s, ndryshimet e 2008-s dhe pastaj po të çaset për zgjedhjet e 2013-s, 2017-s, 2021-shit. Kush ka qenë qëllimi? Qëllimi ishte për ta kthyer Shqipërinë në një sistem zgjedhor bipartiak. Do të thonë bipartiak proporcional, por detyrimisht bipartiak. Do të thonë për ta lënë monopolin partive kryesore politike. Në optikën e zhvillimeve kushtetuese 2008-s deri ndryshimet kushtetuese të vitit 2020. Ky ishte qëllimi. Dhe Partia Socialiste e mbylli gardën e vet. Nëse Partia Socialiste vitin 2013 kandidonte me 60 parti të tjera, po. Sot ke vetëm Partinë Socialiste dhe nuk ekziston më asnjë nga partitë të tjera. Në krahun tjetër, përballë Partisë Socialiste, ky identiteti u ruajt, mirë apo keq. Do të thonë, partitë vogla mbijetuan, u trajtuan, u ruajtën. Çështja është
që sot që flasim, duhet krijohen identitete politike. Partia Socialiste ka një identitet qartë politik, është pasuese Partisë Komuniste, pasuese Partisë Punës, ideologji e majtë në thonjza, pavarësisht me zbatim djathtë. Okay? Ndërkohë që nga krau tjetër ty, ajo që të mungon sot është pjesa ideologjike. Do të gjitha partitë që ty të rreshtohen në zgjedhjen 2021 nuk kanë identitet ideologjik. Do të kanë qenë partitë liderit. Hajde të bashkohemi rreth unit, rreth kandidat për kryeministin. Por nuk mund të shkosh në zgjedhje vetëm me kandidatin, duhet të shkosh dhe me një ide se kush është shteti që ti do të krijosh. Dhe këtë nuk ta jep vetëm programi politik, ta jep dhe pjesa ideologjike, që do të thotë, nëse ti je partia e qendrës djathtë, ti ke ca parime të cilat nuk mund të kalosh. Nuk mund të kesh administratë fryrë, nuk mund të kesh shumë rregulla, nuk mund të kesh taksa të thjeshta, ligje të thjeshta. Individi është ai që e zhvillon ekonominë, nuk është shteti, është liria ajo që jep mundësi tregu, që jep mundësi ekonomisë zhvillohet. Tash këto parimet ti, nëse do të krijosh një forcë apo një pol të tretë, do të bashkohesh mbi parimet. Nuk mund të bashkohesh më mbi mekanizma matematikor elektoral. Mblidhe mund dhe thimi se unë kam 3 vota dhe thimi ka 2 vota, dhe kur vjen puna pastaj në fund fare ti nuk merr 5 vota, merr 2.